Adheu sulmohet fizikisht nga disa të rinj. Çfarë ka bërë Adheu që është përplasur me agresorët? Ka ndodhur një ngjarje as pak e zakont për Adheun, konkurentit e emisionit. Ne kemi zbuluar se Adheu mbrëmjen e dieshme është sulmuar nga disa djemë të panjohur të cilët i kanë bërë prit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk dihet ende cila është arsyeja e këtij sulmi. Disa burime kanë zbuluar se sulmi ka mbetur në tentativë, pasi agresorët nuk kanë arritur të prekin Adheun. Rikujtojmë se pak ditë më parë Adheu ka treguar në emision se ka marrë mesazhe kërcënuese, ku i kërkonte që të qëndronte larg Sarës. Ai është shprehur se këta janë miqtë të Sarës, të cilët i ka futur vetë ajo. Edhe pse konkurentja e ka mohuar kategorikisht një përfshirje të tillë, gjithashtu burime pran Adheut tregojnë se kjo histori është mbyllur, madje ai ka kthyer përgjigje pas largimit të tij duke shprehur gjithmonë të drejtën se hum zoti kurrë.